keni bu kuferat gati, more, na i kem bo, që rrugës jem tu shku për Kosovë. E, Pse bre, po thuj jena tu shku për Kosovë. Se? Se s'jena tu shku për Kosovë veç, po tonë ditën e gotë zotnia jem, i kam shëtit herë një herë anej, për me bli kauça, se për Kosovë ty bës jena nis. Po, asu po pa folje. Jo, po që shtu është, pse po thuj jena nis për Kosovë, kurse është e vërtet. Të shku video ma viral, menoj njerëz që nishim shku. Tash na ju hupe like, na ju hupe. Jo, çfarë like po zot. Po sa ata menojnë që na për me po shkojmë për Kosovë, ata gëzohen Po, e bëjnë babaj, like, apo. Hasret po të presin ty. O, te pinë kush të kanë shtru. Jo, mre. Po, Jo, valla po do komunist. shka nisu. Për, për Kosovë jena tu shku. Ble kauça po pi duken shtrejta ju këtu, shtrejta ju këtu, si janë të mira këtu të vogla. Qa o puna ju të Normal më shtrejt, mos bëj kore. A din mërë se për para i kena shtre shitet, i kena shtre na unë shite, Mm. me as 50 euro e kena bo shite, krejt copën e kena mush. Ja nisa? Po bro. A ja nisa ti me atë kotonin? Normal që du të mja nis, Mm. s'du të mja rru ato sene. Kena lejnë shite, kena lejnë kom kryt që na knaq. Tash pi lypim kauçat, jo mi zgat kom, jo me shtre kryt ma mirë, jo me diketron, uh, jo far masazha, far... Hajtë s'mërë mos më shërdhoni.